ka bërë buj historia një oficeri policie 40 vjeçar në Greqi, i cili u nderua si hero në vitin 2020 për shërbimin e tij në krye të detyrës, por më pas doli i përfshirë në një organizatë që mashtronte të moshuarit. Në vitin 2020, teksa ishte në detyrë, ai po ndiqte një person, por për shkak të shkëmbimit të shtënave, mbeti i plagosur në këmbë. Ky akt i tij u vlerësua jashtëzakonshëm, si rezultati të cilit në vitin 2020 ai mori një medalje policie në një ceremoni speciale të zhvilluar për nder të tij. Më pas ai ka lënë detyrën dhe ka vazhduar jetën si qytetar i thjeshtë. Gjithçka ndryshoi pak 24 orë më parë, kur siç doli ai kishte kaluar nga ndershmëria në palishmëri, shkruajnë mediat vendase. Ish policia dhe dy persona të tjerë, mes tyre një grua, dyshohet se kanë telefonuar qytetarët dhe u kanë thënë se të afërmit të tyre kanë qenë të përfshirë një aksident trafiku dhe se u duhen para për operacione. Përmes mashtrimit, ata kishin përfituar shurma të majme deri në 40.000 euro. Kur u arrestua, 40 vjeçari pranoi se kishte marrë pjesë në organizatën e mashtrimit.